بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فلندريم بدل أدريم طابين الله عز وجل صلوات السلام الدرغوين بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا نتي شوك تتي ذنب تجتاتا شان ديكين روغي نتي ديرن ديتنا جوكيمت فسألو صلى الله عز وجل شكتو أطوبي متونا تبند برشاش مثلو صلى الله عز وجل شكتو أطوبي ما تثوهد فتما يتشاشت në përputhje me të vërtetën dhe në përputhje me atë që është Allahu Azhajal i kënaqur. Në takimet e kaluara kemi folur do të thotë një hyrje për akide, pastaj kemi folur për tauhid al-uluhia dhe vlerën e saj. Dhe kemi sekur argumente se ajo është tauhidi me të cilën Allahu Azhajal i ka ngarkuar njerëzit, edhe për të cilën kam i pyetur rabët në ditën e gjykimit. Dhe për të cilën Allah Azza wa Jalla ka dërguar pejgamberët dhe i ka zbrit librat, dhe kemi thënë se tauhidi rububia është kuptimi drejt i fjalës la ilaha illallah. Dhe takimi i kaluar ka qenë në zbërthimin e kësaj fjale, dhe çka aludon fjala la ilaha illallah, çka mohon dhe çka pohon në veten e saj kjo fjalë. Para se të dalim të flasim për kushtet e kësaj fjale, e që kushtet e diçkafit e bëjnë të vlefshme apo të pavlefshme atë gjë, të thot. Sepse pranimi ose mos pranimi i diçkafit në varet nga kushtet, plëcimi i kushteve apo mos plëcimi i kushteve. Vlefshmëria namazit në varet nga vlefshmëria ose nga plëcimi i kushteve të saj. Për këtë shkak njëri mundet me pasën në form namazin regull, por mos plëcimi i kushteve bënë që namazit një mukon batëll. Kështu që edhe kushtet e fjales la ilahe illallah janë ato që japin fuqi dhe forës fjales la ilahe illallah, dhe mos plësimi atëve kushteve e bën fjale la ilahe illallah një fjale që nuk ka kur farpeshe. Pse? Sepse konsiderohet një fjale që nuk ditë kuptimi soj dhe nuk të obligon asgjë dhe nuk të ndalon nga asgjë, atëherë ulemaja kanë konsideru saj që e thot këtë fjale pa e ditë kuptimin dhe pa e ditë atë që e ngarkon kjo fjale është sikur se një njëri që flet jarëm në gjumë. Ato fjallë që i të flet jarëm, kur gjë nuk e obligojnë ata. Bilas që i kujtohen. Edhe ajë cilë flet në gjendjen, kur është pa logik, pa më thonën, në gjendje kur lunë meq, është i shmendur. Në qatë gjendje nuk i mirët as dëshmija, as kur gjë heq, përshkak se njëri nuk është gjendje në tina, normale që me ditë me dëshmu, apo me ditën, se për çka ka dëshmu. Për këtë çka edhe fjala la ilaha illallah ose shahadeti për atë që nuk e din kuptimet, nuk e din se çka obligon dhe çka ndalon, është sikur se ai që flet në gjumë apo kur flet në gjendje kur nuk është mirë mentalisht. Para se me dalë të kushtet, është një temë lidhë se këto, e që kjo temë në tubimet e thjeshta, të thotë në mësimin e teuhidit dhe akides, nuk përmendet gjithëherë. Por ka të bëjmë me fjallin la ilaha illallah dhe ka të bëjmë me kuptimin e tauhidit. Kjo vazhdimisht lihet për një kategori pak më largë, kur spjegohen disa sende. Por une pata dëshirë që mi bu një përmledhje të shkurt, para se me hytë kushtet e fjallis la ilaha illallah, mi bu një lidhje të shkurt një temë së quhet, se awel wajib alel mukellef ma hua. Se sëla është obligimi i parë bi besimtarën. Qka është vajibi i parë mbi atë person i cili është i ngarkuar me detyrë. Kush është njëri i ngarkuar? Është njëri i cili ka arritur moshën madhore, është shëndosh mentalisht, edhe është njëri i lirë, jo rob, edhe fund është kushti që më qenë musliman. Këto kushte janë për një njëri i cili quhet mukellef. Mukellef i ngarkuar me një detyrë caktuar. Tek besimi ju në islam, që Allah Azza wa Jalla ka spjeguar në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në sunnet, nuk ka ardhur një term i caktuar për atë se çka është obligimi i parë. Sigurisht që e kanë më tek elimin me fjalën që thon awwalu wajib. Obligimi i parë mbi besimtarën, mbi atë që është i ngarkuar. Nuk ka kësi termin sharia. Po shariati nuk vjen, nuk lidhet për terma, po lidhet për kuptime. E Allahu Azza wa Jalla, çet kuptimin që këta kanë thënë awwalu wajibin, Allahu Azza wa Jalla e spjegon vende të ndryshme në Kur'an dhe kallëzon se wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
nuk e kam kryer gjë në dhasë njerëz, vetëm se të më adhurojnë. Që do të thotë adhurimi Allahut Azza wa Jall, ka ardhur në tefsirin e Ibn Abbasit, ka thonë illa li yuahiduni, vetëm se të më njësojnë. Ka ardhur tefsir illa li ya'rifuni, vetëm se të më njohin. Mu këtu e kanë kuptimin e përafër. Ka thonë obligimi i parë mbi personin, pa marr parasysh, mbi krijesën njeri është adhurimi Allahut Azza wa Jall. Ai i cili e çon në vend këtë emanet për të cilën është kriju, po thot faqad faza fawzan adhima, ka shpëtuar dhe ka fituar një fitore të madhe. Dhe ai i cili nuk e çon në vend dhe e mohon këtë, faqad khasira ad-dunya wal akhirah, e ka humbë dhe ka shkatruar botën e kësaj ose dynjen e kësaj në këtë botë dhe ahiretin. Sharia do thot awwal wajibin al mukallaf është njohja dhe adhurimi Allahut Azza wa Jall. Obligimi i parë mbi person është njohja dhe adhurimi Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَا. Ata nuk janë urdhëruar me asgjë tjetër vetëm sa vetëm se ta njohin Allahun Azza wa Jall, ta adhurojnë atë me sinqeritet plot dhe krejt fen të bojnë të pastër vetëm për të. Do të thotë çdo sen që e bojnë pas vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Edhe shumë ajete tjera që flasin se ç'kjo është obligimi i parë mbi personin, mbi muslimanin. Dhe hadithi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar me teologjinë e Davidit, thirjes rrugt Allahut Azza wa Jall, hadithi Muadhit që është i vërtetë sahihain, që ka thonën inna ka ta'ti qauman ahla kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilay. Ti po shkon te një popull i thart librit, le të jetë çështja e parë që i thret ata an yashhadu an la ilaha illallah, apo që të dëshmojnë se la ilaha illallah, apo rivajti tjetër që është Buhari dhe Muslim an yuwahhidu Allah, që ta njësojnë Allahun Azza wa Jall. Dhe ka ardhur rivajete të tjera që aludojnë se synimi ose qëllimi për të cilën do të mithirë njerëzit është njohja dhe adhurimi Allahut Azza wa Jall. Kjo është obligimi i parë mbi mukellefin. E mukellef tash këtë rast hin krejt njerëzit të cilët i plotësojnë kushtet pa pas dallim feje. Apo kupton, s'ka nevojë me kushtu me musliman dhe me tjerë. Dhe dalim prej kësaj që cekëm shumë shkurtimisht. Tek qëllimi me awel wajib alel mukellef të tjert, të grupacionet tjera, të cilat jo ma pak se sa shumica botës islami përkasë natyre, ose me emra, ose me pozita. Dhe thot, shumica e vendeve të botës mdjekin me dhebe të caktume që kina mi cek, të cilat awel wajibin alel mukellef, obligimi parë mbi mukellefin, mbi personin, nuk është njohja dhe adhurimi Allahut Azza wa Jall, po është diçka tjetër. Dhe kush nuk hin në islam, si pas rrugës së tyre, konsideron se islami i tina nuk është në rrugës. Kanë diskutu ata në mezveti, aty me piquj me termen mutekellimint. Ata janë mutekellimint që kanë ndjek shkollën e mu'tezilive. Këta mu'tezili janë pasus të një medrese të caktume që bazën asaj medrese e kanë marrë prej shkencës e filozofisë greke. Filozofia greke edhe Sokrati, Platoni, Aristoteli këta kanë pasën krejt mundin e të në kanë pasën në filozofi dhe filozofia aty në i ka qurë diri ku diri të një qështje që a ekziston dikush që e ka shti këtë botë në funksion, apo kjo botë a ekziston pa fillim, nuk ka fillim. Ata janë dotën i mrena dhe të ngrupacionë e caktume. Edhe janë tri kategorit njëra filozofëve, disa quen el felasifa el muthbitin, filozofët që pohojnë. Qka pohojnë? Pohojnë ekzistimin e një, ata nuk ishojnë zëtë, ata ishojnë sani, një prodhuse, një kryuse. Këta e në muthbitin, pe i ty në është edhe Aristoteli. Do të pranojnë se ka dikush që e ka shtin funksion. Problemi i ty në tani ku është? Problemi i ty në se kjo bot, a është kriju nga qaj, apo e ka gjithë të gatshme vetëm a e ka shtin funksion. E ata e këtojnë këtë dytën. Që do të thotë, nuk e ka kriju qaj kryuse, sanja. Po e ka shtin funksion. Edhe vlera jetë ati për shkak se kjo s'ka posë, s'ka qenë e funksionizim, s'ka punu, ka qenë
e lënë në anash, e ai ka ardhe e ka shti, edhe vlera jetë atina. Dhe më thonë, e pohojnë diçka dhe mohojnë diçka. Që kjo problematik? Filozofike që ka hala dëgzimet e veta. Për më spjegu mirë, duhet me hekën së tjetër. Për mu qartësu kjo meselë, du të mi cekë disa mukaddimat aqlije që quhën të shkenca e këtyre mutekellimive. Po ato për neve janë, do të thotë të panevojshme, ato në esencë të panevojshme. Po për mja kuptu atyve ato dredhit, duhet mi ditën, po na besoj që po mjaftuaj pa i cekë ato. Ata e kanë nda, do më thonë, të uhidin, besimin, edhe të arriturin e një personit diri të imani ka ndonë dy kategori. Ka thonë e para është që duhet me besu se kjo bot është e kryume. Edhe i thonë kësaj hudut el alem. Me besu se bota dhe krejt gjithësia, krejt kozmosi është i kryume. Thonë pjesa par, hapi par, drejt besimit. Dhe e dyta, qka është, thotë, edhe kideme sanja, me besu se qaj që ka shti në funksion, është i pa fillimt. është i pa fillimt. Kidem, ata përdojnë fjallin kidem, që është i vjetër, e që krejt kjo ndërtimi fjallis, kjo të kjo është i ty në ketë është dalash. Sko asë një bazë. Dhe më thonë, edhe termet që i kam përdojnë, janë termet në kundërshtim e Koranë dhe Sunetin, po na, s'po kapim për termet, sepse mionismi ju kapë gjitha termet që kanë full ata për feme, termet caktume, dhe shumë problem, du të mu zgjatë shumë. Po është kuptimin, po thëmë ata kanë thonën, hudut e l'ale, më kide më sanja. Besimi se gjithësia ka fillim. Edhe që gjithësi e ka shtim funksion, e ka kriju krejt, dikush që nuk ka fillim, është i vjetër, pa fillim. Kam përdor termet filozofike që ju kam përgjigja t'yve. A thu, kur ka orë që kjo filozofi të kë musliman? Musliman t'ju në konën, njerës që s'kan ditën, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton muslimi, ka thonë edhe Buhariu gjithashtu, nahnu ummetun ummiye. Na jena një popull, ummiye, që pithonë në alfabet, po pithonë njerës të thjesht. Nuk bojnë a para logari e kësi sene, të më thonë me, nuk mirë me astrologi e kësi shkenca tjera që janë mirë tjerë. Thot, e shëhru e ndëna hakedha, wa hakedha, wa hakedha. Tëna, muji është qishto, ka bo me dur. Ose i ka 30, ose i ka 29. Ka kalzu shumë thjesht njerëzve. Qëta njerëzve nuk janë mirë me kësi sene filozofike. Njënë me sene thjeshtat prekshme. Edhe për këtë shka kësa hapë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur nuk e kam bo pejgamberit alaihi wasallam në pytje, ja Rasulullah, para kësaj, kush i ka para prija, është kjo kështu, akështu, pytje filozofike s'kam bo. Njënë kënë njerëz thjesht që kanë ecën natyrshmëri. Edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja u ka japën islamin e pastër dhe ka thënë se kjo është ummeti jonë, nuk ka nevojë me filozofu. Kanë ardhur koha e Emevive, edhe janë paraqit disa bidate të rona në këtë periudhë. Bidati Khawarijëve, pastaj Shiave, pastaj Murxhia, pastaj më i fundit në rënditje është i Mu'tazilive, apo ti thojmë më mirë i Ja'd ibn Dirham, që ka vdekur vitin 129. Do më thotë që është vrit vitin 129. Kjo Ja'd ibn Dirham, kjo është më e fundit. Ideologjia e tij është më e fundit. Që kjo ja ka nisë mundiku prej filozofisë greke. Edhe idet komplet mi marë për tyne edhe mu mundu mja gjetë venin ajeteve dhe haditheve dhe parimeve të fesë mre në qësaj tërsijet regullave që i kanë cekën ata filozofë. Edhe si ka dorë kërka heshë. Për këtë qka ka ardhë me sene shumë që dyqme, sa që Khalid el-Qasri është detyru me ekzekutu në ditë bajramit. Edhe ka ekzekutu në ditë bajramit. Për shkak se ai ka kundërshtu ajetet të Kur'anit, edhe jo që i ka kundërshtu, po kështu qarta se i ka mohu. Edhe është detyru me ekzekutu. Pas tina ka të rashiku shkullën tina dhe medresën tina një njeri që ka pasane, Safuan, Gjehmi vëdhën Safuan. Ky Gjehmi, që tani u bo ma e njohër me emrin e tina, e ka pasu komplet mësimet, po ja ka shtu edhe disa tjera. Ky Gjehmi, ka jetu mas tina, edhe ka pasu raste që mu taku edhe me shku të kënjerëzit të slëtion kun e dehrijin.
këta dehrijund janë njerëz të cilët i kanë besu, tash në shtakon e jamën caktum nuk pedi kështu, po që i kanë besu veç asaj materialës, aj materialista, qka janë, këta s'pedi. Qita, i kanë besu kësaj, e i kanë posën dyshimet që i kanë posë dyshimet mirën nga filozofia greke. Edhe kjo ka polemizu ka njerë me ta, po ata kanë posë argumente logike ashtë furta, so që këto e kanë shtin dyshime. Kër e kanë shti këto në dyshime, kësë ka posë të kush mu këthy, se të ata që u këthy, si jonë kënë një të zvi, jonë kënë muhadditin, jonë kënë ulema, të hadithi dhe të fikët. Ska pos ku mu këthy, u këthy në mendjen e tina, disa i kanë zerë disa parime, qysh mi borat. Ka polemizu mas një kuhe me ta, i ka mund disa polemika, kanë ordhën dhe pak më të nalt, e kanë mujt, sa që Imam Ahmed e Cik, Rahimullah, në libën e tina në fillim, dhe më thonë, Arroda Lezena dhe Kavën Gjehmija, 15 dit e kalon kjo Gjehmi namazin. 15 dit ka ra në hajra, në dyshim total, për egzistimin Allah të zhujë, le për diçka tjetër. 15 dit, dyja. Kjo kënë thërës, hoqë, dhe dhe gjë kjo kënë kryesu si me dhebit, i shkollës. Në polemika, e ka hupë edhe imanin, se jo diçka tjetër, jo me hupë polemikën. E kalon edhe namazin, edhe namazin e kalon, gjitha sen, ka dyshu. Tani, ka me ndu që të dyjavë, diri sa ka artë tek një ideologi e tina, e cila është komplet ideologi filozofike, që edhe fjallët, edhe atë ndërtimin e fjallive i ka marë prej filozofëve të vjetër. Edhe ka ardhën dini të një diçka që quhet hudut e lejsemi vel arad, që është shumë mesele e ronë, që aludën se gjitha sen që ka është e kryu me gjithështë me pas një kryus, a e kryusi do të përme qenë kryus, do të mos me njësën kur që hesh kryesës. Edhe tani a ka nisën, që kjo farë një farë filozofie të gjatë tina, diri sa ka spjegu se që ka pëtën me thonë. E kjo filozofia tina është aja esas që e që në razi më vonë, esas, baza. Qka baza? Baza të ta është mohimi i gjdo cilësie dhe emri që Allah cilësot me te e që krijesa quat me te. Nuk për thëm që krijesa cilësot nashta me te. Veç ka mundësi mu qujtë krijesa atër do të me mohu pe Allah të sëqel. E kanë dërtu që mu ka dhime aklije i thënë që të fakë para thënje, logike. Edhe kur ka ardhë, këta kanë dërtu, kur ka ardhë me qëtë Kur'anin, prej fillimit Kur'anit, deri në fund, me gjdo ajet, me gjdo përfundim të ajetit, ja prish këta. Gjëf kone ki, plët cilësit Allah të zëvëgjel. Pej, elhamdulillahi rabbil alim, prej bismillahi rahman rahim, ar-Rahman, ar-Rahim. Tani, maliki jo midi, krejt janë cilësit Allah të zëvëgjel. Krejt Kurani, ja ka... Krejt Kurani, ja ka rëzu pësht, jo me një ajet me dy, po krejt Kurani, po thëm. Atëhere, kë ka hasë problem, se nëse qështu shkën, më thonë kjo i thonë ti paske pru një fej tjetër, kjo feja Kur'anë dhe Sunetit nuk ka. Tani ka dalë me një regull dytë, e tani regulla e tina e dytë është përpunu, është përpunu, është përpunu, dhe i se ka arë në gjendë në sudë që është ajo të uil, ose të fujt. Ose komentimi, ose pranimi i tekstit dhe mohimi i kuptimit. Tash kjo është, këto dy medresë janë të përhapura shumë but, përfundimi ti. Mas këti, në gjehmet, edhe kjo është ekzekutu. Po e kalunën dijen e vetë të këni njëri që e ka pasamë Bishr el-Mirrisi. Kër e kalunën të kjo Bishr el-Mirrisi, kjo Bishr el-Mirrisi ka e këtu në kuhën e Harun el-Rashid. Disa herë është ftu par Harun el-Rashidit për më ekzekutu, po ka qenë njëri dyftërsh i ka ndru fjallët, edhe më kjo është ekzekutu. Por ka arrit që me fut celulat veta në vendet caktume. Tek njerëz të mdhaj, me pos një farforme me gjithë njerëz të tina me gjithë afërsime njerëz të pushtetit. Deri sa kur vdes Harun al-Rashidi, vinë djemë të tina në pushtet, edhe një për i tyne e ka pasamin Me'mun, ibn Harun al-Rashid. Kë Me'muni, i cili ka qenë shumë i ka thonë vetit që është i emancipum. Ka pas qef shumë me ditë, më konë munfetih, i hapër në për në botë, qa është të ndodha ne, qa është të ndodhë këne i me ledzu libra revistat ndryshme me pejkejt botës. Një pej punve që i thoi tjertë, se shumë të mdhaja që i ka bështë, që ka dërdhë, Allahu Alem, sa ari edhe argjent, ka dërdhën vetëm për mu përkthy komplet filozofia greke në gjuhën arabe. Kjo është taj që e ka njësë, kësoj punë, edhe ka shpenzu shumë që mu përkthy krejta ja,
edhe që kjo ka qenë këtë dherën e fitness dhe të shirë këty me që vinën pas taj. E tani, Imam Ahmedi është pëjtë parve që e ka vujtë edhe pëllët prej ulemave. Që kjo shkolla dhejtë, ka rrit dhejtë e Mu'tezilit emrin. Prej Mu'tezilive të pushte, idejnë, brumin e kanë marrë të njëjtë, po kanë dojnë disa shkolla tjera. Ato janë shkolla që quen me emrin Ahlul Kelam. Hinë atë, El Kullabije, hinë El Esha'ira, hinë El Maturidije. Këto shkolla. Kjo Kullabije është ajo ndërmjetësusi mes atyve dhe Esha'rive. Muhammed ibn Kullabe ka pasë emrin. Këta janë kënë mesatare që i ka lidh ata me këta. Që kanë bu këta? Kanë ardhen edhe i kanë modifiku disa parime tynde që janë shumë këndërshtim me Koranin, i kanë bu një farforme që më kënë ma relativisht këndërshtim me Koranin. Jo krejtësisht. Kanë prohu cilësit e Allah të zëvëgjel të slatë janë khaberije, ndërsa i kanë muhu cilësit felije. Khaberije, lajme që kalëzohen për Allah të zëvëgjel, i kanë pranu, ndërsa veprimet Allah të i kanë pranu. Kështu që kanë pranu, thënë Allah të zëvëgjel ka fytyr, ama nuk zbret për jashtë. Ose, po thëmë, nuk zbret për jashtë, sa ta e kanë pohu që është në bjashtë, po në pjesë e tretë nuk zbret. Allah të zëvëgjel nuk ka mundësi më koni knashur me dika, në më koni hidhru me dika. Allah të zëvëgjel nuk ka mundësi me full. Ta është kanë pohu diçka, kanë muhu diçka. Kanë ardhë këta mas tyne, edhe ta është qëtu ndarjet e tyne, këta muve që i kanë bëhet definitive, edhe i kanë qita një regull që quhet El Kanun El Kulli. Kanun El Kulli. Një peshore, një regull e përgjithshme. Që kjo e lunë rolin tek ata, e lunë rolin një peshores. Mirët në diçka qitet peshore në këtë anën tjetër, është regullat e tyne që ata i quen El Kawati, regullat preme, që s'ka mundësi me diskutu. Ato e në këtë sene logike. E marin ajetin e qesin peshore, nuk del mirë, do të me hek ajetin. E marin hadithin, nuk del mirë. Tash ajetin, ose du me bëtë të uil, me komentu, me keq komentu, me keq interpretu, ose du me bëtë të fuid, me thonë se kjo ajet nuk haludan këta. Apo kupten? Hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse janë mutawatira, do të me bëtë të uil. Nëse s'janë hadithet mutawatira, e që shumica hadithet, nuk janë mutawatira, hadithet, thojnë nakide, nuk janë argument. Bukhariu nuk argument nakide. Muslimi nuk argument nakide. Gjdo sen pëse se akidet janë senet preme e hadithet mujnë me pasën në dyshim. E qka nuk ka dyshim? Thënë mendja njërit nuk ka dyshim. Logika tja nuk ka mundësi me pasën në dyshime. Edhe me këte kanë muhu. Tane që kjo shkollë, që kjo përfundimi isoj, e që ja pruna shumë shkurtimisht, ka vazhdu dhe vazhdan në shumicën e vendeve të botës. Në shumicën e vendeve të botës, edhe ata që miren me përgjësit fetare, edhe ata që miren me mësimin e në për shkollat rregullt edhe kështu me radhë mësojnë që të lejt besimit, që të lejt akides. Me emrat ndryshme që është dushtuj, po kryesore që kjo është brumi. Tash nështë e kuptut, shkurtimisht qka është ewellu wajibin të këta. Ewellu wajibin të këta që thojnë kështu, a mundet me qenë Kurani dhe Sunneti? Jo, të tha nuk ka, obligimi i parë mbi personin nuk ka mundësi me qenë Kurani dhe Sunneti. E qka është obligimi i parë të ta? Obligimi i parë, si pas tyne, që duhet çdo person, qoftë musliman dhe jo musliman, është an-nadhar, i thonë. An-nadhar, pashku i thonë meditim. Së është në meditim, nadhar është me shiqu. Të më thonë, an-nadhar. Po, me shiqu në egzistimin e Zotit. A ka mundësi, tashku i thonë meditimi. Që të më thonë, e rrë këta shikimin dhe diqka ma shumë. Thonë meditimi në egzistimin e Zotit. Obligimi i parë. Disa thonë, nuk është obligim meditimi, po obligim është qëllimi për me meditu. El kasdu ilë nadhar. Disa tjerë që ka thonë, ja, nuk është el kasdu ilë nadhar. Po thonë, obligimi parë, bi persona, bi gjitha person, është e shek dyshimi. Dyshimi është ajo thërmija parë, ziza parë që do të me shty njërin që aj me pos qëllim me meditu. E me meditu në qka? Me meditu në egzistimin e Zotë. A ka asë ka Zotë? Ju t'i shka tjetër. Për këtë qka e shek dyshimi është bazë të ta. Të më thonë që a i bjen, dyshimi nuk përfullim t'i shka tjetër, dyshimi në egzistimin e Allah të zërgjë. Se ata, këtë problem në kanë të egzistimi, se të adhurimi ata, s'po flasim,
Pa ta e kanë të ekzistimi Allah të zëvgjët. Pse? Pse e kanë trashigu që ato, se ata nuk e kanë pranu filozoft, ekzistimin Allah të zëvgjët. Këta tash të mundun ju përgjigj atynve, krejt besimin e tynë, halo kanë shku të e ndërtu mbi qatë parem tynë. Ata nuk kanë punën, të awelu wajib, hua ibadetullah, obligimi par, adhurimi Allah të zëvgjët. Ja, thonë njo, ja. Për këtë shkak, për i këtu i të kuptojmë se edhe imanit të kata shka është është vesh njohje. Nuk është që që dim na imani besim e zemër shqiptim e guje dhe kryrja veprave. Nuk është të ta. Të ta është vesh njohje. Kush e një Allah në zëgjel, është besimtar. Kategoria pak ma e mire ty në thonë spaku dhëtë me shqiptu një herë, njët. Kategoria e atyve që quhen dhe më thonë ekstremistat e kësaj fushë është mjaftën njohja edhe nëse njëri jetën si qafir hej se ka, kur se ka adhuru Allah në zëgjel mjaftën që në zemër e ka njoft Firaune edhe plët tjerë dhe më thonën e ka njoft Allah në zëgjel me zemër edhe ata hej se kanë shqiptu këtë njohja pa Allah ka gazu që e ka njoft u e gjahadu biha vë stejka në të hanfusuhum të zë Allah në zëgjel e kanë muhu po zemërat i kanë post u e stejka në të ha. E kjo, istiqan nuk është vesh me njuft, po i kam post bindur a zemrat, po të Allah zëvgjel, që i bjene se ajo ka qenë besimtar shumë i mirë. Po të si pas tyne. Problematikat janë hala shumë atila une, po du pak mjë mshiru, nuk po du mjë kalëzur shumë desene detajizume, po vesh sa me post një pasqyret përgjeshme, se na kur flasim për vlerën La ilaha illallah, edhe kalëzum që La ilaha illallah është qelsi gjenetit, edhe La ilaha illallah është qelsi islamit, ka dikush që këtë fjallin La ilaha illallah e ka marrë si diçka shumë relative, shumë thje, shumë të lirë, kur farë vlerës ka këta është puna, se njëri dhëtë me meditu që me gjithë zotin e vetë. Subhanallah, thu se që Allah e Azhajel ka nevoj për meditim, tonin që me zbulu eksistimin e tina. Thotë Shikhe Lësamën Temije, thotë, a ka humbje të kuhës, ma të keqë se sa ajtë që mundot me gjithë zotin e vetë, e thotë vetë vetja e tina aludë në eksistimin Allah të Azhajel. Thot, a ka njëri ma të shmendun se sa aj që në midis dilit, thot, midis dilit, e lyp dilin, edhe mundot me sjell argumente për ekzistimin e dilit, thot, kur vet, ajo, rrezet e tina, kur ja përqojnë trupin, thot, është argument e ekzistimi tina. Ska nevoj ti tash mu, po këpëtan, ska nevoj për me lodh vetën në ato sene. Por, kur Allahu Azzawajal, jam shel dikuna dire në hajrit, s'ka kush ja hap. Allahu Azzawajal, la yadhlimu rabbuka ahada. Kërkuj si ban zullon. Po, kur ti ja qeli vetës derën e fitness dhe të shirrit, atëherë, mos janë gjithë fajnë, kërkuj tjetër për veç vetës tonë. Mos i thuj as Allahu e as, ja, ti vetë vetës. Për kërshka këtë kush e ka ndjek dhe ka pasu iblisin, thot iblisi, fela të lumë unë i volumë unë fuzakum. Mos ma gjithë një mu fajnë, po i vetë vetës. Ju e kini vetë fajnë që më kini ndjek mu, unë s'kam faj kur gjë. Këtë shkak, edhe këta e kanë ndjek qatë rrugë edhe kanë gjithë qatë metodologi duke e lumë Kur'anën dhe sunetin anash edhe ajo i ka që deri aty sa që e mohojnë se Allahu Azzawajal mund në akina cikë se është një për i metodave të argumentimit është edhe natyrshmëria pastra po te kretë këta që kanë argumente shumë logike te këta natyrshmëria pastra thot nuk i shty njerëzit në bestimin Allah për shambull thot një për i tyne mos t'ja ole zemrin, thot, bi enne u gjudë Allahi ta'ala gajru ma'lume, bilit të rarë. Thot, njohja Allah të zogjel, dhe besimin e egzistimin e tina, nuk është diçka e patje tërsushme. Që njerës t'ishtu natyra, natyra pastër, natyrshmëria pastër, fitra. Thot, kjo është një pej djetarëve të mdhaj tyne, që ka vdekën herët, ka vdekën vitin 404, hijri. Thot, natyrshmëria apostër nuk aludën në egzistimin e Allah të zëvgjel. Ku jenë të nato ajete që Allah të zëvgjel, thot, fitrat Allah i leti fataran nëse aleyha. Natyrshmëria apostër që Allah të zëvgjel ka kriju njerëzën të. Ku është hadithi pejgamberi sallallahu aleyhi sallam i vërtet, që ka thonë, kullu me uludin i uledu ale fitra, gjda, fëmi i linë natyrshmëri, pas taj prind të bojnë kështu, dhe kena thonë se ka cik islamin për shkak se natyrshmëria e tina është islami. E ku janë shumë e shumë argumente tjera, të ata natyrshmëria e posë nuk ishtu njerëzit në besim. Po, i le njerëzit mos besim. Që në del pase, ata në esenë se kanë shirkun, kufrën, jo të uhidin.
A kena folë në këtu në takime se të kënë njërzimi bazë është të uhidi dhe njohi Allah të zëgjel. Shirë ku ka orë ma vonë, të këta është e kondër ta. Mos besimi, mos njohi Allah të zëgjel është bazë, tani njohi është përjashtim. E natyrshmëria e pastër dhe argumentet edhe logjike, edhe shëriatike aludojnë se njohi Allah të zëgjel, adhurimi tina është bazë prej njerit parë, prej Ademit e Lisiram. Krejt e kanë njofë dhe kanë adhuru Allah në zuzhel. Pastaj, mas dhe të shikojë ka ardhe në shirku dhe kufri. Këtë kështu me ratë. Ndërso ata e kanë të kondërtën. Thët një tjetër për tyne. Thët, awalu ma e gjibu alil aqil il balig, vistikmali sin në lbulug, el kastu ilë nëdharës sahih, el mufdi ilë l'ilmi bi hudut il alam. Thët, obligimi parë që bjen bi gjdo person të mosh rritu që ka hin bulug, thët dhe të meqëm, thët, është synimi për arritje se ekziston Zoti. Ekziston çaj që e ka kriju gjithësi. Më thonë, si të arri. E bjen një pej bashkohorve që ka vdek para pak viteve, pej tyne, thot nëse një njeri martohet me një femën, thot edhe ajo femna është nën moshën madhore. Thot atëherë, ajo femna konsidero që është muslimane për shkak se prindi ka pos muslimane. Dhe nuk e ka arrit kohën e obligueshmërisë për nadhar, për meditim. Thot me momentin që arrin moshën e pjekurisë, më hinë mbulugë, thot duhet më pyt për islamin. Duhet më pyt për islamin. Thot, fe idha belegat wasu ilet anil islami, felem ta arif hu, felem ta arif entasife hu, fe inne l'aqd ju'tebar lagien bisebebi tebejuni ademi islamiha. Thot, kur pyetët se çka është Islami, e kush është Zoti jot, edhe ai nuk i din me ta kallëzu çat parathënien logjike që e kanë ata. Thot kontrata martësore, nikahi i tyre konsiderohet i prishur, edhe ajo nuk konsiderohet muslimane, ajo femna. Pse? Se s'ka arrit me njoft Allahun azza wa jall. Apo kuptoni? Ku kanë arrit njerëzit? Tash veç të flasim shkurtimisht edhe diçka tjetër. Ka shumë që ka me folë, po veç kalim the. Te këta njerëz, te kjo kategorie njerëzve, njeri i cili ka mundësi meditimi dhe nuk mediton për me arrit ekzistimin Allah të zëvgjel, nuk konsiderohet musliman, edhe nëse të falet, edhe agjeran dhe shkon gjami. Jënda kategoria të ulemoja tyne. Disa kanë thonë, ai cili ka hin islam, e ka trashigu pe i babës dhe nonës islamin, ka gjithë në shëshri në familje islamin, dhe ka hi në islam i ban veprimet e tyne, por nuk ka hi nga dera e meditimit qësaj, që fillim me meditimit tamës është dyshimja, po? Nuk ka hi nga që kjo dera, thojnë aja është pavesimtar për deri sa mos tin ka dera e meditimit. Për shumë, unë thëtë njoni prej tyne që ka amrin, ka një libër të njohër, thot në librin e tina për deri sa personi i cili ka lindë për prime musliman dhe ka jetu shëshri islame e kjo kur ka full musliman t'jën kon shekullin e 5 të më thonë musliman t'jën kon gjendje 1 milion herës për thonë vëq 100 herë ma mizë zotash me praktike, me dije, me ibadete, me krej thot nëse ai ka hin islam në mënyrë të taklidije, trashigume. Thot, ndërsa nuk ka hi ka dera e meditimit, thot, nuk konsiderohet musliman. Ja konsideru, jo musliman. Kategoria pak më e butë të tyne, i ka konsideru se janë mëkatar të mëdhaj. Për këtë shkak, i ka konsideru fusak, fasik, i ka konsideru njërës të thjesht, pse se s'kanë arrit njojën Allah të zëzhen nga këtë deri. Kategoria ma e leta e tyne, para të fundit, fundit ja u kalëzim e emën, se këtës pja u kalëzim e emëra. Ma e leta është ata që e bojnë dalimin. Thojnë, nëse njëri ka posë mundësi me meditu edhe u koni Zoti, dhe u koni djali i meqëm i këfjell, edhe nuk ka meditu për egzistimin Allah të zëgjel, kjo është më katali ma. Ndërsa ka thonë, a i cili e ka kuptu këtë realitet vonë, s'ka dit, a i tash është gjahil, edhe i ka kalu kuha e konsideroj më katar, po ju më katar të madhë. Më katar. Më thonë, kategoria më e butë është ata që e konsiderojnë
pjesë shumë të pëlqyeshme meditimin e nadhar, ama jo pjesë të obligueshme. Ajo është Ghazali. Ebu Hamid el-Ghazali. Ky e konsideron se është kusht plotësues i imanit, e jo kusht përbërës. Ata paraprakisht shumica e tyre e kanë kusht përbërës të imanit meditimin. S'ka iman që nuk kanë kaç këtë. E kjo është më i buti. Bile edhe i kundërvit aty, thotë që awami, ju që e ka shty këtë bindja Kurani suneti, po e ka shty populata masa e gjerë. Thot awami kur i kom qyrë, thot njerëzit nuk i din ato parathënje logike, nuk mund me arrit deri ta jo. Për këtë shkak, na i thujem së është e pëlqyshme, ama është imani ty në i vlefshëm. Po këpëtan, si ka qitë në pëjdim, po ka thonë, e ka lënë një derë të pëlqyshme, ama kërësori ata e në hala musliman. Për këtë shkak, nëse njeri i merë edhe i këqyrë thanjet e tyne, e shese të këta, me regula, i bjen se nuk ka kush e zgjeran dherën e të këfirit më shumë sata, sa ta i bojnë të këfir njerëzit komplet. Të kejt njerëzit, kush nuk ka i ka qëkje dherë, që on e pesho se do të qëkni, kejt janë një besim ta. Po kupten? E kjo i bjen që, po ata se kanë, as këto se kanë me sinceritet, për këtë qëka që shtu thojnë, po në onën tjetër, as aj që adhurën latin dhe uzdan se bojnë të këfir. Kom qëllim edhe që adhurën vorët e tyrë, betani, këni, pse se me dhevi ty në shkolla ty në rruga ty në nuk është e kufizume me ajete, me hadithe, me argumente. Është kejtë ndërtume mbi epshe dhe me pasime të kota. Thot një oni pej ty në i cili e shprejh qartazi se aji i cili polemizan me dikën. Prej filozofëve. Thot dhe filozofi ja bjen atest, ja bjen një argument, thot, i cili këto e qetë në dyshim, thot, aludan se kjo iman nuk ka. Kjo është kafir. Pse? Se iman jo do të më kohen aq i fort, sa që gjdo dyshimi të kundështarve, mi bo bal. Mi bo bal të ta nuk është të je i bindë, po me ditë që shmi a kësui përgjigjen. Me momentin që të jetë i pa aft, atëherë, të skihin islam ka dira a meditimin, bel del që ti nuk je, nuk je musliman. Thot, këm, kale ashabuna, kullu me njëtëkat dhe arkanet dini të klider min gajri marifetin bje dillet i ha, nën dhuru fihi. Kanë thonë, thot, djetarët ton, kjo është Abdul Qahir el-Baghdadi, thot, kanë thonë djetarët ton, se a i cili i pranën kushtet e fejs. Thot, po, pa ja dit argumentet e tyne, nuk e ka përshim argumentet kuranore, argumentet logike e ka përshim. Thot, fe i njëtëkat dhe ma dhalike gjewaze, urudi shubhet i alejhi, wa kale la amen, en erid alejha mine shubhet i ma jufsiduha. Thot, kënjëri ka bindje që qikjeshka e besën, është e pa prekshme. Thot, po nuk e mahën mundësin se dikush mi përruhe dëshime që jardzën bindje në këtina. Thot, fa hadha gajru mu'minin billahi wa la muti'in, bel hua kafir. Thot, kënjëri nuk konsideruhet i nështrum dhe Allah të zhjel, as besimtar, po konsideruhet qafir, për shkak se dikush mundet me ardhme ashtit një dyshim e me lekund bindje në tima. Allah e Zogjel mos nësë provuft, po e sa pej njerëzve, pej besimtarve, ata që falen e që vinë gjamia, me bu me polemizu me njerëz caktum, a jenë të sigur të pej dyshimeve? Nuk e dijone, këtu, ka i kanë në gjithë këtu kur sahabët, pi thëmë sahabët pi hjeki tash për shkak të rëspjekin dhe i tëne, tabenet e të poshte, krejt janë friksu me bo polemika. A do të që asë njërës nukon musliman për tyne? Pse? Se këta pëthojnë. Edhe nëse polemizën dhe dyshën se polemika ka më ndryshu të shka për bindjeve kë njëri konsiderot qafer. Ka there, Muhammed ibn Sirin që s'ka polemizu edhe ka thonë asë një ajet nuk du, si pas tyne hin, Imam Maliko. Krejt, radhazi. Pse se ata nuk e kam pas menhegjin e tyne, menhegji këtyne që tyne ka qenë polemika në fej. Menhegji sahabë ka qenën, menhegji pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kër i ka po sahabët duke polemizu për kaderin, a është skuq, edhe ka bërti, me ftyrë skuqur, i ka thonë, e bihadha umirtum, e bihadha buithtu, a me këta jini urdhru, a me këta Allah më ka dërgu, që do pëtët me polemika me zveti, me bo debate, edhe sahabët janë tut, edhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, ka himrana shumë i mërzitëm, shumë nervoz, kanë kuptu sahabë që ka të shkafune, ma dhe më polemik, për mesirët besimit.
E këta, qëto që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka konsideru shumë të keqe, këta konsideru në bazë për me hinë islam. Zvlenë dika tjetër, dhe se ka që kjo, ka që kjo dirë. Për këtë shkak, aji që fletë për la ilahin Allah, vlerën, kushtet e fjallës la ilahin Allah, të këshumë njëzë, thotë, këta ka në me të nalohën klasë parë, se kjo nuk krymë punë. Pse, ti nuk mërë është mja të regu dikujna se el mahabbe është për kushtet e fjallës la ilahin Allah, dashuria, kura njëri nuk beson e egzistimin. E, krejtë këthejnë të këtë pika, e parë, e që Allahu Azzajal ato ka të regu se mushrikinve, u lejnë se el tehu me në khalakës të mavati vel ardhë, le e kulu në Allah. Ata, mushrikinve mi vetë, kush e ka kryu tukën dhe qitë? Thojnë Allahu Azzajal, s'ka këtu pikë problemi me kërkën, me ata matë këqitë që kanë luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, s'ka pas problemi, s'ata kanë pranu këta. Një grupë shumë i vogël njerëz dhe janë konë që me gojë kanë thonë nuk ka zot, ndërsa veprat edhe zemrat atyre kanë pranu. Për këtë shkak, me këtë kategori, Allah Azzajal ka pranuar argumente të përgjithshme, e ndërsa për çështjet e besimit, e çështjet e adhurimit ka pranuar argumente detajizuar se ç'kjo është ajo farë beteja mes pejgamberve dhe kundërshtarve të tyre. Ka shumë pika që ka mujna me full, por une vetëm para se me full për kushtet e la ilahe illallah, do është tam ju tregu që la ilahe illallah është një nimet që Allah Azzajal ka mundësu njëve me kuptu drejt. Dhe lusë Allah Azzajal që me në mundësu me kuptu atë, dhe sa ma mirë që e kuptujnë fjallën la ilahe illallah, me këto dy pjesë, si atë pjesën mohuse edhe atë tjetërën pohuse, qash ma shumë është bindja jonë Allah në Zëzëgjel. Qash ma frytë dhënëse është aj imanin zemra tona, dhe qash ma shumë kena mja po hajrin ditën e gjykimit kërë takojmë Allah në Zëzëgjel. Sa ma e dëpt është kjo formë e argumentimit dhe besimit, qash ma shumë ka me qenë në bindja jonë, qash ma shumë kena me pasën mundësi me nga godit dyshime dhe shubohatet. Dhe pika fundi që po du me folën, me përmbyllë këtë tim të gjondë dhe të madhe, është, si pas këtyve, personi nuk i lejohet me pas të klidë në besim. Të klidë në besim. Me pasu dikën në besim. Për këtë shka të ta nuk ka mundësi dikush me të rashegu diçka prej besimit pej babës të ti. Për shembull pej pararësve. Edhe argumentet me të cilat ata argumentohen, jenë argumentet Kur'anit, se këtu i përshtatët atyre. E para, nëse i pyta ta, pse nuk pepasoni, o i lakile lëhum, kër i pyta ta, pse nuk pepasoni pejgamberin s.a.s. i thojnë, qështu i kena gjithë babalarët tonë. Apo? Ata argumentohen me ajete që kanë zbritë mushrikinve, për pasimin e babalarëve të në shirkë, për atë besimtar që e pason babën e ti në animon dhe në veprat mira. Argumenton ma jetet më shrikimve për besimtar. Qysh ka thonë Ibn Abasi, ka thonë gjallu ajet e ljehudi o e nësara ale në muminin. Ajetet e jahudive të krishterve i kanë këthy për besimtar. Dhe më thonë i kanë ndërruven, këtu Allah Azzur Gjelklet për kategoritë saktume, ata i kanë marrë ajetet e më shrikimve i kanë këthy për besimtar. Ndërsa në edhim që Islami ati që lind nga prind musliman është i vlefshëm. Po kupton, nuk ka nevojë njëri i cili ka lindë në shoqëri muslimane, pe prindve musliman, që ai në momentin kur të arrin bulughin, pjekurin, mi thonë ulu dy alem, thuja ashhadu an la ilaha illa, mi ka dhënë shahadetin. Pse? Sa e ka trashigu, e ka thonë shahadetin edhe kur kon më i vogël, e ka mësu namazin, e ka mësu zekatin. Për ta është domethënë Islami është diçka që ka lindë me të natyrshmëri, edhe nuk ja kanë ndërru prind natyrshmërin. Ajo rrit në islam, apo kupten? Edhe kjo quhet shëriat muslime të darë. Muslimoni i shpis islam, i vendit islam. Ta ta s'ka. Me momentin që arrin, islami i kredë vëtë feskh, anullohet, e tani du të me ndërtu islam të ri, du të me hi, ka hajo dera që e, që të cika me herë. Si pas të ahlusur në ullë gjemaa, dhe më thonën, besimi, mundët mu marrë dhe mu të rashigu për i prindve, e aja është islami përgjithshëm. Ti imësën për i babës dhe nonës, kushtet e imanit, kushtet e islamit, që ato nuk ka nevoj tash mas ti të arrin pjekurin, ti tash edhe njëherë mi marrë dhe mi besu për rishta, zi me thonë e tash e besoj dhe njëherë Allah, e besoj, a kupten, nuk ka nevoj, është diçka e kut. Ndërsa,
Nuk do të thot pasimi i detajizumi i babës dhe i babgjysh dhe dikujt atjera në çështet detajizuar të fesë. Për shkak se babait ka mund të më qenë jahil, nuk mundesh me pasu jahilin e tina. Amat boshtin e islamit mundesh me pasu edhe kurfar të keqe ka. Dhe kjo është mendimi i ahlu sunne wal jamaa, për i krejt djetarëve tashmë si cik i krejt, ai që shumë gjerësisht ka folur për të është edhe shejhul islam ibn Temije në disa prej librave të tij. Kështu që Islami i trashëguar tradicional prej babës prej gjyshit është në rregull, po jo në detaje të saj, për shkak se mundesh me pasu në xhehel babën dhe babgjyshin, dhe mundesh me pasu në bidat, dhe mundesh me pasu në diçka prej punëve të këqija, për shkak se ai s'ka qenë i ditur dhe i shkollum. Po nëse dikujt don Allah azza xhelia e ka babën alim, atëherë kur mos e merr librin dhe kur mos e merr veç për babës vet, diën çka e merr dhe trashëgon, me çata mundet të konsideru që është musliman i përsus, ore, kom që dhe me imani i tina si mukallit, si pasus, është në regull për shkak se e ka marrë pej burimit. E ka marrë pej burimit, dhe më thonë e ka marrë prej dijes. Që kje kje saj përket sotit shkurtimisht, e kje lidhët me la ilahe illallah në shumë pika, po pika kryesore kje që tek muslimanët prej kos pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Diri tash, është islami hyhet ka, në islam hyhet ka shahadeti, dëshmohet dhe deklarohet se nuk ka kush që meriton adhurim me të drejt, përveç Allah Azzurgjel, pastaj dëshmohet dhe deklarohet se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rab dhe i dërguar Allah Azzurgjel, pastaj beson kështu kështu me radha të sene tjera. Ndërsa të ta, jipët kohë njërit, deri sa të arrin bindjen e egzistimit, e pastaj shahadeti është formalitet, për këtë shkak, edhe thoni në shahadetit, ata nuk e kanë qyshtash kusht që njëri me shpëtu. Diso e kanë, diso tjerë thoni nuk e kusht, se nëse a i ka arrit njohje në Allah të Zogjel, o kryja i ka arritën qëllimin e krijimit, e njohja si pas ty në është që e njohja që e kanë pas më shrikim, që e egzistan një zëtë që është krijus, ndërsa të qështja adhurimit ata, la jede lehom, s'kan atë hyqë punë, s'kan dorë atë përshkak se, ata me keq trajtimin që e kanë bo fjales la ilahe illallah, ibadetin e kalon sen dytësor. Ibadetin ta nuk është shumë i vlefshëm, esenca është besimin e egzistimin Allah të Zogjel, ndërsa adhurimi dhe kështu me radhë, është punë kush dënë me bu e bënë, ndërsa tjerë thojnë është e mirë, por kryesoria të kretë nuk është kushti besimet, ndërsa se pas të helosën e vëtë gjema, se pas Kur'anë dhe sunetit, të më thonë, imani nuk përbëhet vetëm se nëse plëcon tri kushte. Aja është, ose imani ka tri komponente. Ka thonë Imam Shafiu, nuk kryen punë nëse nuk plotëson trija. Aja është besimi me zemër, shqiptimi me gojë dhe kryerja e veprave praktike. Besimi me zemër kuptohet çka është, shqiptimi me gojë është shqiptimi i shahadetit dhe kryerja e veprave praktike të këshumicës së dhënës së selefit është arkani i xhamsa, pas shtyllat e Islamit. Po thonë, pas shtyllat e Islamit atë e ka shahadeti kuptohet, se shahadeti është që shqiptot me gjuh, hinë namazin, zekati, agjerimi dhe haqi, edhe të një pjesë tjetër, shumë e madhe prapë e ehlusunet vel gjemaa, peshorja është tek namazi, përshkak se të gjitha ka khilaf me përjashtim të namaz. Kështu që një njëri për më qujtë musliman dhe të mi plëcu me arritë qëto tri kategori, pastaj e ka emrin musliman, dërsa të ta me njohje në Allah të zhujel me zemër, edhe nëse jetën si mushrik, dhe si kefer, e kam qëllimin pamet jashtme, kur se adhuron Allah në Zogjel, kur nuk i nështrot atina, vazhdo në jetën e tina, gjahiljetit, a i konsiderot musliman përka këse imoni është diqka në zemër. Argumentet e tyne, janë argumente iblisore, që marrin prej aty edhe këtu pej Kur'anit, vetëm përshkak të përputhjes me epshin, e jo përshkak diqkafe tjetër. A nuk ka argumentet mjaftushme në Kur'an për ekzistimin Allah të Zogjel? Ata asë njësë i marri për aty në argumenteve. A nuk ka argumentet të mjaftushme, bile jo të mjaftushme, gjitho fashet Kurani se Allah Azzurgjel është i cilësum me cilësi dhe me emra. A nuk ka argumentet të mjaftushme në Kurani dhe në sunet se rabët janë kryu për qëllim, madhështora jashtë adhurimi Allah Azzurgjel. Po, ato asë një nuk i përshtatët epshës dhe asoj rrugës metodologjisë të tëme. Ndërsa ku i pështetët, ku i përshtatët, ata e mbështesin ata me argumentet nga Kurani dhe Sunneti, e që argumentet nga Kurani dhe Sunneti nuk janë të ta, argumentet prera, po janë argumentet që lojnë hapsir për mëdyshje dhe komunësi për refuzim.
Allahu Azza wa Jell na udhëzoft dhe na drejtoft dhe na forcoft të ndin edhe na mundsoshim një ditë vlerën e kuptimit të pastër dinit edhe me falendëru Allah në Azza wa Jell për atë nimet që na ka dhe me kuptu realitetin dalaletit dhe humbjes edhe me kërku mbrojtjet e ka Allah Azza wa Jell prej saj edhe përfundojme fjallën e Hudhaifës që transmetohet në muslimit në sahih që ka thonë në kene nesu jesedu në Rasulullah sallallahu alaihi sallam ani il khejdi wa kuntu esalu ani shërri me khafet e një drikeni njerëzit ishen që e pëtëshen sahabët ishen që e pëtëshen vazhdimisht pejgamberin sallallahu alaihi sallam për punë të mira për hajr thot isha i vetmi që e pëtësha për shërri thot pësepse u tëtësha se mësë punëzën shërri thot ka thoni paet araftu shërra la li shërri walakin li të vëqihi men lem ja'rifi shërra min e nësi je ka u fihi thot e kom su shërrin jo për shkak të shërët me bo shërë, thot veç për murujt për e saj, se njerëzve që nuk e din të keqen dhe shërën, shumë letë binën te, shërrujnë te. Për këtë shkak, edhe na i përmendëm këtu, jo që ka nevoj, mi ditën, e kom qëllimin, jo që ka nevoj në me hinë një islam ka që kjo metodologi, po ka nevoj që mi ditën se qëfar daleleti ka pasë dhe ka njerëz që vazhdojnë, dhe me ditë një metën që Allah Azzurrel ta ka mundësu me kuptu islamin ka rruga e shkurt ka rruga që i kanë ra sahabët, i kanë ra Ebu Bekri dhe Omeri dhe Othmani dhe Aliju dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porosit sahabët që asaj rrugë e mira edhe kjo me nështu njeve sa ma shumë dhe dijen e një metët që e kena që sa ma shumë me falenderu Allah Azzurrel për këtë një metë edhe asë sesi mos me këshur këta tjerë me styrën e për buzje dhe nënshmimit, për mikëshur me synë e mëshirës, që Allahu Azza wa Jell dhe ata mi udhëzo dhe mi pru, ka rruga e drejt me arrit e ka Allahu Azza wa Jell, përshkak se ka disa njerës që thëtë Allahu Azza wa Jell për ta, dalle sa ihum fil hajati dunja, o hum i hsebune, ne hum i hsinu në suna, i ka hup rruga në këtë bot, ndërsa ata me ndojnë se në të bo pun të mira. I ka hup rruga, thëtë Allahu Azza wa Jell në këtë bot, ndërsa ata me ndojnë se në duke bo pun të mira, Aliju radhiallahu anhu, kur shput për këtë ajet, për kën ka thonë, kam pe i grupacioneve ka shtikta, ka thonë khavarisht, ka thonë mendojnë se janë të vopon të mira, thëtë për nuk e tinë se i ka hu pruga atyune. E shumë, këta shambullarveç, khavarisht e krejt grupacionet, dhe krejt edhe të cilën pasus të bidate dhe të epsheve të tyne, mendojnë se janë të vopon mirë, se me ditë që janë të vopon keq, nuk e bojnë atë punë, po mendojnë se janë duke vopon mirë, po arë tek Allahu Azza wa Jell nuk i del mirë. Edhe, u la i ke lirin habit atë amaluhum, thëtë Allah Azza wa Jell, ata janë që ju kanë, shkatruj kanë asë gjësu këtë veprat, asë një vepër si pranohet. Bon vakia në lodhë, thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përshatë që i përmendi Aliju, thëtë lezojnë Kur'an, bojnë ibadet, falin namaz dhe krejt, po s'kan hi ka duhe, asë një vepër si pranohet. E ka dhe plët njerës që nuk kan hi ka kuptimi drejt në islamit, e thonë la ilaha illallah, përse din që para se me thonë la ilaha illallah, do të mi mohu shumë sene, ata si mohojnë ato. Atëherë, imani t'yne nuk ju krymë punë. Allah është përbleft. Për i takimit të radhës, kemi me fillu me kuaj për kushtet e fjallës la ilaha illallah. Për ato kushte që fjallë la ilaha illallah me qenë e fort dhe qëndrushme. E kush i plëtsën kushtet e fjallës la ilaha illallah, për ta vëlen hadithi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Men qale la ilaha illallah të khalën gjenë. Kushtet la ilaha illallah, hënë gjenët. Ai që i plëtson kushtet e fjallës la ilaha illallah dhe punon si pas tyne la ilaha illallah e fut atë njërin gjenë nërsa ai që thët la ilaha illallah dhe punt dhe vej prat e tina jën kundështim atë që ka thon atëherë mëse të fajson asken vetëm se vetë vetë në tina Allah është për bleft për vëmendje dhe dëzhimin u sallallahu a sallam ala nëbina